Do të vim tani me një tjetër bisedë politike. Me mua në studio është deputeti i Partisë Demokratike, zoti Arbi Agalliu. Mirëserdh në studio, zoti Agalliu. Faleminderit për ftesë. Unë sigurisht do doja një koment nga ana juaj për pamjet që sapo ndoqëm. Përse sipas jush degradoi deri në një skenë të tillë përplasja e sotme verbale mes dy deputetëve të mes tre deputetëve të Partisë Demokratike? Në fakt aty kishte dy palë. Një palë që përfaqësoi denjësisht si kurse është kolegja Flutra Açka, një intelektuale e shkëlqyer, një shkrimtare me vlera në realitetin shqiptar, dhe një njëri që nuk i vë dot gishtin t'i thuash, që ke vjedhur fonde publike, ke shitur apo ke bler si kurse Gaz Bardi ka thënë Flamunokës. Unë shikoja për kuriozitet pash atë çka kolegu Bardi ka shkruar për kolegu Noka para disa muaj, ku i thoshte një përgjigje detyruar për flamurin e opozitës së Reme. Mm-hmm. Pra, ky individ që sot akuzonte Flutra Açkën që po bën opozitë Reme, para disa muajsh akuzonte Flamunokën, akuzonte për një fshehje të vilës 600.000 euro. Pra, çfarë ka ndodhur? Ndodhi që atëre kishte gabim, pse nuk del zoti Bardhi të kërkoj falje publike Sali Berishës, t'i kërkoj Flamunokës dhe të thotë që ato që unë kam thënë nuk janë të vërteta. Unë ju kam akuzuar për opozitë të Reme, nuk është e vërtet. Pra duhet të mbajë një qëndrim. Pse nuk e dhe, ka ndorë deri në tani, zoti? Sepse ato që kanë thënë për mua janë të vërteta. Ajo që çfarë është problemi është ndryshimi dhe çfarë ka ndodhur me zotin Bardhi që ka kaluar nga një anë anën tjetër, sepse zoti Bardhi akuzon sot Lulzim Bashën, por mos harrojmë që zoti Bardhi ka qenë njeriu më i ngushtë i Lulzim Bashës dhe ka qenë zoti Bardhi i cili në gjithë aktivitetet e Lulzim Bashës ka qenë aty. Dhe pikërisht tani që s'është më Lulzim Basha, i gjeni ju një gjeti arsye për të zotit Bardhi? Kjo është gjë personale, por ajo që unë dua të them dhe ka rëndësi për publikun është të bësh opozit ndryshe, si kurse e kërkon zhvillimi i vëndit në raport me aspirata tona për të integruar në bashkimin Europian, nuk të bënd të shqitur të Edi Rama. Të kërkosh të flasësh në parlament, në komisione parlamentare, nuk të bënd të shqitur të Edi Rama. Të pengosh diskutimin, të bënd të shqitur. Pse them të bënd të shqitur? Sepse nuk kam blokuar asnjë ligj dhe asnjë aktivitet të parlamentit. Që kur ka filluar kjo revolt e këti grupimi, kolegësh, kanë kaluar të gjithë projekt ligjit që kanë qenë për të kaluar. Dhe kanë kaluar pa diskutim publik. Pra, kush është rezultati? Çfarë ka ndodhur? Kaloi një, le të themi, një projekt ligj apo buxheti si 7 miliard euro dhe nuk u diskutua asnjë fjalë. Pra, çfarë kanë për këta zotrinj? Cila është opozita që këta kanë bërë? I kanë mundësuar qeverisë të kaloi çdo gjë që ka dashur pa diskutim. Pse nuk shkojnë ta zotri te kryeministria dhe të ta se e keqja është Edi Rama thon. Të vend të bllokojnë Edi Ramën, mos ta lënë as të dalin as. Kan në plan, po kanë kaluar gjashtë masive, kanë kaluar disa muaj. Është pjesë mos bindje civile. Kjo mos bindje civile, protesta masive, shqiptarët kuptojnë shumë qartë. Sot fatkeqësisht në ditën më të keqe të zotit Berisha ne pam se sa njerëz e mbështetën. Dhe ata që ishin atje, ishin ish funksionar të lartë që kishin konsumuar pushtet në kohën e Partisë Demokratike. Një qeveri atëshme që fatkesisht këta njerëz e hoqin me 1 milion vota, se kjo nuk është diskutuar kur, dhe ky reflektim nuk ka ndodhur kur. Gjithsesi, ajo që ndodhi sot është fatkesi. Ta kjo vetë aksioni opozitar i të dyja palëve, le të themi. Dhe partisë. Atëherë unë besoj që ka një aksion opozitar të palës tjetër. Shikoj dhe gjykoj që ka një qëndrim të tyre për hallet të tjetër kujt, sepse aksioni opozitar e nderuar bëhet në koherencë të plot dhe në mbështetje të plot dhe me partnerën ndërkombëtar dhe me opozitën në tërësi. Por pengesa e fjalës nuk është aksion opozitar.